për të folur për të rejat e fundit lidhur me rezultatet, numërimin dhe situatën e deritanishme në procesin zgjedhor, po lidhemi me kolegen Menada Saimi. Menada. Faleminderit Keda. Si që e thatë, janë në gartë tashmë që po flasim vetëm 71 vota elektorale nga 538 gjisej, duke patur parasysh që zoti Biden ka 253 vota elektorale, ndërsa zoti Trump ka 214. Po t'i hedhim një vështrim të 6 shteteve që vazhdojnë të jenë në garë sot. Për shumë Nevada, ku është në avantaj zoti Biden me të paktën 7600 vota. Ka qënë kryesisht një shtetë që ka mbështetur demokrata dhe vetëm në 2004 dhe 2008 aji në këtë shtetë kanë fituar republikanat. Si shtanë, përfajsuesit e këti shteti pas një ore do të ketë një vendim të rëndësishëm lidhur me rezultatin për Nevada. Në Arizona, gjithashtu, këtu është në avantaj zoti Biden, që nga vitin 1992 dhe në 2016 ka qënë një shtetë kryesisht republikan, përveç 1996 kur është fituar nga demokratat. Priten votat dhe numërimi në konten Maricopa. Ndërko, duhet të thënë që disa media, si që është Fox News apo agjensia Associated Press, e kanë shpalur tashmë zotin Biden fitues në Arizona. Dhe zotit Biden, si kurse ju e thatë Keda, i mjafton vetëm Nevada dhe Arizona që të bëj minimale në votave zgjedhore dhe për të shpalur president i vëndit. Nërko, gara vazhdon të jetë nxehtë edhe në Pensilvani, këtu zotit Trump vazhdon të ruaj avantajin, ndërsa janë numëruar 91% e votave. Por duhet thënë se zotit Biden ka një epërsi në pjesën periferike të Pensilvanisë, ndërkohë që priten të numërohen edhe shumë vota të cilat janë dërguar në përmjet postës. Do të shohim se si do të jenë zhvillimet lidhur me Pensilvaninë. Karolina Everiut, këtu në Karolinën Everiut, zoti Trump u dhesh me 77.000 vota. Ndërkohë në Georgia është gjithashtu vazhdon të jetë në epërsi zoti Trump, por me 18.000 vota, me gjitha të ka zhvillime të tjera dhe diferenca mes dy kandidatve, si që shpa dhe trendin mund edhe të ngushtohet. Në Alaskë, për shumbull, e përsia e zotit Trump është më e madhe dhe resi 62.1% e votave, por duhet thënë se në Alaskë janë numëruar vetëm 50% e votave dhe kjo dhe ky shtet ka vetëm 3 vota elektorale. Menada, si paraqitet gjendja lidhur me garat për dhomën e përfaqësuesve dhe për senatin? Edhe garat lidhur me dhomën e përfaqësuesve dhe për senatin janë mjaft interesante, duhet të thënë, janë mjaft të ngushta. Le të referohemi senatit, për shembull, që demokratët të mund të marrin kontrollin e senatit, u duhen të paktën 4 vende në senat. Tani për tani ata shfaqen me 48 vende në këtë dhomë, në dhomën e lartë të Kongresit Amerikan, po ashtu edhe republikanët. Po shanset janë më të mëdha për republikanët për të vazhduar për të ruajtur kontroll e senatit, me gjithë se ata kanë humbur tashmë një vënd të ti, të cilin e kanë marë demokratët. Kujtojmë që në senatin pararendës, në mënyrën se si ishte përbërë se senati pararendës, demokratët kishin vetëm 27 vënde. Me gjithë atë, demokratët do të vazhdojnë të ruajnë e përsin e tyre në dhomën e përfajsuesve, por me gjithë se ata do të ruajnë këte e përsin në dhomën e përfajsuesve, ata kanë humbur vënde në këtë dhomë. Me gjithë atë, gara vazhdon dhe kështu që konfiguracionet mund të ndryshojnë, duke patur parasysh që shpesh gara ka qenë ngushtë, jo vetëm për sa i takon presidentit të vendit, por edhe zgjedhjeve për Kongresin Amerikan. Keda. Menada, faleminderit.